Раз, пять. Ну, четыре. Chiama moia corrotta. Tu mi è stato già su per qua, per me. Thank you.
jemi nalë atje të hani, kemi pa aty fer një ferm që ku pregatit qenë djath, mështë ne kemi fillu e qenë të lartë, në kanë të kuptu në organizimin Shqipëra Shkampit, e ka qenë një, jo bashkë rrëktim i letë, por rrëktim mesatarë. Mirë po ka qenë diçka në nivel shumë të lartë në aspektin bjeshkatarisë. Edhe për faktin se i kemi përjetu tri klima deri sa kemi arrit këtu në majët që jemi momentalisht në këtu. Me mjegull, me borë, shtegu, me frym, me djel, edhe mirë po të gjithë bjeshkatarë që cilët kanë fillu atje, të gjithë të ka arrit destinimin edhe e kemi pushtuar këtë majë në korabë, 2764 metra, lërësi mbidetare. Mendoj se është një, si tash si përthë një rinjë, një eveniment i paharruar, është një shtektim, apo si i thamun, është ma mirë gjusësh një rrugtim, bëshkataresh i paharruar, edhe i pashoq, edhe për organizim, është në nivelin shumë të lartë. Jo se këta i kam djemë të mirë që më respektojmë, po me të vërtet ka qenë shumë mirë. Shtegu nuk ka qenë i letë, mirë po ja se unë si 18 vjeçar pa 2 ditë që jam e pushtova majën, e pushtun edhe të gjithë.